Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Të gjitha falënderimet, të gjitha lavdrimet i qofshin dhe i takojnë vetëm Allahu xhalla shanuhu. Salatë dhe selamet qofshin mbi Muhammedin alayhis salam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjitha ata të cilët e trasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj gjithësie. Xhamat i nderuar, vëllezër musliman, motra të nderuara, motra muslimane. Sonte do të flasim për ditën e fitores në Bedër. Pas shpërnguljes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve nga Mekka në Medinë në vitin 622 pas lindjes së Isait alayhis salam, filloi epoka e madhe e formimit të bashkësisë së parë muslimane. Fuqia e Islamit rritej në mënyrë të papërmbajtur, të papërshkruar dhe të pandalshme. Mushrikët apo idhujtarët në Mekë brengoseshin gjithherë e më shumë. Kishin kuptuar se nëse nuk rezistojnë kundër përhapjes së Islamit, së shpejti muslimanët do të gjendeshin para Mekës e atëherë pushteti i tyre do të zhdukej së bashku me idhujt që ishin duke i adhuruar. Prandaj ata kishin vendosur që ta pengonin Islamin dhe ta shkatronin bashkësinë e parë islame. Për të siguruar të mira materiale për marrëdhënie ushtarak, ata dërguan në Siri, pra në Sham, një karavan të madh me në krye të parin e Mekës Ebu Sufjanin, me përcjelljen e 40 deri 50 të armatosurve. Lajmet e para mbi karavanin Muhamedi alayhis salam i morri nga xhaxhai i tij Abbasi, që kishte mbetur në Mekë dhe ende nuk ishte shpërngulur për në Medinë. Me të marrë këtë lajm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi me përgatitjen e ushtrisë së muslimanëve. Në fshehtësi të madhe u formua ushtria islame. Pse e themi në fshehtësi të madhe? Sepse atë botë në Medinë kishte munafik dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dinte një gjë të tillë dhe për këtë arsye filloi që në fshehtësi shumë të madhe ta përgatis ushtrinë islame. Kjo ushtri numëronte dikun 314 luftëtarë, 70 deve dhe vetëm 2 kalorës. Armat dhe pajisjet e këtij grupi të vogël ishin shumë të pakta. Mirë po, entuziazmi për luftë ishte i jashtëzakonshëm. Gjatë kësaj kohe, karavani i mushrikëve me kujdes ecte në drejtim të Bedrit. Aty zakonisht karavanët furnizoheshin me ushqim dhe pushonin. Kjo zonë pjesërisht ishte në ndikimin e muslimanëve dhe Ebu Sufjani ishte i frikësuar për një gjë të tillë. Karavani lëvizte ditën kurse natën pushonte. Lajmi mbi marshimin e ushtrisë islame në Mekë shkaktoi panik të vërtetë. Të gjithë friksoheshin për pasurinë dhe namin e tyre. E tërë Mekka ishte ngritur kundër Islamit. Aradha marshuese numëronte rreth 950 luftëtarë, në krahasim me muslimanët që ishin 314. I kishin 700 deve në krahasim me muslimanët vetëm 70.
dhe 100 kalorës në krahasim me muslimanët që i kishin vetëm 2 kalorës. Krahas kësaj kishin edhe pajisje shumë të mira luftarake për kohën për të cilën jemi duke folur. Vëzhguesit e ushtrisë muslimane e kishin informuar Muhammedin a.s. mbi ushtrinë idhujtare e cila ishte nisur nga Meka për në Bedër. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me njëherë me pranimin e këtij lajmi fton këshillën e sahabeve që të merren në vesh se çfarë të bëjnë më tutje. Ishte shtruar pyetja, a të vazhdohet ndjekja e karvanit duke u tërhequr në drejtim të Medinës, apo t'i dilnin në prit dhe të luftonin kundër ushtrisë jo besimtare e cila ishte duke ardhur. Vendosmërisht u pranua zgjidhja e vështirë dhe heroike. Edhe pse jemi shumë më të dobët, do të pranojmë luftë me mushrikët me ndihmën e Allahut, sepse muslimanët ishin të mbushur përplot me mledh nga dëmët dhe bomat që u kishin bërë mushrikët. Pejgamberi a.s. pasi që e mori pëlqimin e muhaxhirëve dhe të ensarëve, i ngazëllyer ju drejtua të tjerëve. Shkojmë përpara me trimëri, Allahu më ka premtuar njërin nga të dyjat, humbjen e ushtrisë e mushrikëve ose marrjen e karvanit. Natën në prag të luftës bie një shi i fortë, i cili e freskoi tokën dhe ajrin. Edhe luftëtarët musliman të raskapitur nga rruga e gjatë u pastruan dhe u shlodhën. Vjen fitoria në luftën e Bedrit së bashku me ndihmën e Allahut, siç thot në Kur'anin e Kerim, Allahu u ndihmoi juve në Bedër kur ju ishit pak në numër. E për të qenë mirënjohës, keni frikë nga Zoti juaj. Në kapitullin Ali Imran, ajetin 123. Fitoria në Bedër ajo rëndësia që duhet të nxjerrim mësimet nga kjo fitore, pra nga fitoria në Bedër. Fitoria në Bedër i hapi gjërësisht dyert daljes së mëtejme në skenë të Islamit. Rëndësia e saj qëndronte në atë sepse ajo ishte fitoria e parë e ushtrisë islame, me çka ju pengua marshimi forcave të errëta dhe u shpëtua shteti i ri islam i cili ishte në formim me sipër. Bedri nuk simbolizon vetëm fitoren e ushtrisë së armatosur muslimane mbi të gjitha, ajo simbolizon fitoren e zemrës, bindjes, fuqisë së shpirtit, fitoren e fesë në një Zot të vetëm ndaj idhujtarisë. Fitoria në Bedër ishte një grusht i fuqishëm i stopimit të idhujtarisë apo adhurimit të idhujve si besime të kota. Heronjtë e Bedrit shpëtuan islamin me gjakun në jetën dhe sakrificën e tyre. Ata hapën një epokë të re në historinë njerëzore, ku sot e asaj dite vazhdimisht përmenden sepse janë futur në histori apo në faqen e lavdishme të historisë islame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.